Shumë dhe kujtojmë më mirë, kam qenë njëherë kam qenë në Kreta. Kreta që ishtë afër Turqisë. Aty kena ba shooting, kena ba fotografia për një katalog gjerman. Post shop, Otto Fersant, shumë njoftë në Gjermani. Post shop, Otto Fersant. Aty kena qenë një javë. Kena qenë manekene nga Zvicra, Italia, Suedia, Gjermania, Franca, gjitha kejtë. Por ka qenë dhe më hanë koha luftës dhe më hanë me Qiprën. 1974 ka qenë një atëherë konflikt. E kja zonë ishte si zonë e del militarizumën. E na manekene deshim ose imramje, me pi kafe, unë pi dhe një gjo, e kujtojë mirë. Unë lypën kafe, i thëmën, can I have Turkish coffee? Këthot, no, we don't have here Turkish coffee, Greek coffee. Ok, i thëmën, give us Greek coffee. Se ishi dhe më thënë ushtartë, parë ishi në peshën civil. Aja ka qenë shumë gja interesantë, kena qenë një javë atë. Ata katalogat i bajshin në tetor, punë dhe më thënë kushteve metrologjike, e deshin ata katalogat deshin për pranverë, për parat, do më thënë, numra deshin në januar ose shkurt. Më ndi kam pas edhe aktivitetet tjera në Francë, kur kam qenë njësej me motë, kur kam qenë më ndaj Nisë, kam hasë, do më thënë, qështor njësë, do më thënë, nga rëti i modës. Me sigurit që keni pasur shumë aktivitete, keni shëtitur në shumë shtete, po, jo vetëm që jeni marrë me motë, ju keni organizuar edhe disa aksione, të themi, humanitare. Do dalemi këtu tek aksionet humanitare që i keni dërguar dhe keni marrë pjesë në Shqipëri, në Bosnjë-Hercegovinë, dhe shkurtimisht të flasim si ka lindë ideja, kush ju ka ndihmuar, kush ka qenë iniciator, dhe problemet që jeni ballafaquar mandje keni qenë edhe duke humbur jetën. Po, ka qenë kështu, me 1983-shin jam martu në Amerikë, edhe më dhe kena jetu në Cirih një vit, me 85-shin, kena shku në Gjenevë, lindje djali tim me 84-shin, unë ka marë si udheq këtë kompaninë, është hapi kompanirë e rejë, në Gjenevë, Lëvë, dhe unë e kam qenë udheqë i kësaj kompanisë. Mandej me 1990, në atë e njëshin, kur ka qenë shpërthimi i madhë në Shqipëri, kur kena shiku ata anijet, refugjatër shqiptarë që hypshin neltë, që bishin poshtë, kam qenë normalisht, kam qenë shumë i prekon. Dhe unë me dashokët i mi, njëni ka qenë prej pa, ty dy kanë qenë prej Macedonije, prej Shkupit, ka lindë iniciativa me formu, me ba një shoqë shqyqat humanitare. Shqyptartë, dhe më thënë, shqyqata humanitare shqyptare për shqyptartë. Pa kufizu, dhe më thënë, krahina të një. Dhe ndihmat humanitare të para që i kena mbledhë, ka qenë për shqyqatën persekutime politikë Osman Kazazi. Dhe shkoshim në Zvicër, gjithë këtë për me mledhë këta ndihma, ka marrë dhe më hanë prej kompanisë tonë, ka marrë makinën, dhe jena përgatit, kena ardhë me ata ndihma humanitare në Shqipëri, me aeroplan, në atë kohë kena ardhë me Adria Airways, që ka qenë shumë interesant, ku kena ardhë parësherë aeroportin Tiranës, ka qenë, a thuë se jeni diketë një shtetë Afrikës, kanar prej shqyqatës humanitare, prej shqyqatës persekutimin politikë Osman Kazazi me një kamion, i kanë marrën ta ndihma, dhe kena qenë si mikë ke Osman Kazazi, përçka i shumë interesant, atë dit, të e shqyqata Osman Kazazi, njoftoj një njëri që quhet Bato Gashi, mu s'kam ditë me qka mërë dhe, e ishte violinist. E mërë vesh dhe më hanë, shoku jem thira të kështu, shoku jem kështu, e une e nëvër Peku. Thote, vjene i ka une, Peku,
qa ki një Ramazan Pekun? I thëmë, une, këm kushri. Përse, zdi unë, ku ishë, s'ka pas as i forloj kontaktit, atje, në atë kohë, ka qenë muri i hekurt me Shqiprin. E po më thotë mu, a do një pe ju me ju, gjetë une ju, Ramazan Pekun? Ishtë një gjapë, pa mushme, nuk mushme e besu. Në gjithë qefi, thëmë. Prit një këto, thëmë. Ka shku, ma vonë, vjen e i me Ramazan Pekun. Par para që unë përshëndete me Ramazan Pekun, së pa në la, pa ju një njëri, ma ka që malin i babës. Që më mishi kokër. E këm pa Ramazan Pekun, ishte i shkurt, ishte me fjozionëmi, si baba jemë.